Me të uron besimtarët musliman për Bajram, nuk ka begati pas sakrifica ndaj nxitoni në punë të mira. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta në prag të Fitër Bajramit ka uruar besimtarët musliman për Fitër Bajramin. Meta ka cituar vargjet Kuranit ku shkruan që ndroj vendosur kundrejt padrejtësive dhe nëse kjo gjë rezulton kundër teje me përmbylljen e muajit të madhërisëm të Ramazanit, ai uron agjërim dhe lutje të pranuara për çdo besimtar musliman. Ja dhe postimi i Metës, që ndroj vendosur kundër padrejtësive dhe nëse kjo gjë rezulton kundër teje, Kur'an gëzuar dhe me fat Bajramin e Madh. Me përmbylljen e muajit të madhërisëm të Ramazanit, i bashkojmë sonte urimit për agjërim dhe lutje të pranuara për çdo besimtar musliman. Shëndeti, lumturia, mirësia, mbarësia dhe paqja e Zotit qofshin gjithmonë në familjet shqiptare. Le të mos harojmë një nga mesazhet më të rëndësishme të betejës së Bedrit, se është vetëm ndjekja rrugës së drejtë ajo që sjell fitore në së mirës. Zoti plot fuqishëm ju jep fitore dhe grupeve më pak të pajisura dhe atyre ju jep ndihmën e drejtë për drejtë. Zoti me ndihmën e vet forcon kënd të doj. Në të vërtetë është këshill për largpamësit Kur'an. Nuk ka begati pas sakrifica ndaj nxitoni në punë të mira, siç na porosit edhe profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të.